Nuk mirë shkuan gjëra. E ndjek Big Brother ti? Në fillim po, 2-3 primet e para e kam ndjekur. E ka nga jo. Hera apo tani e kam fjalën? Unë nuk e kam ndjekur. Mm-hmm. Edhe Big Brotherin vjet që gjithë Shqipëria u marros pas një njeriu, unë nuk e kam ndjekur kurr Big Brotherin. Mm-hmm. Dhe nëse unë informohesha ishin nga rrjetet sociale që lexoja videot që bëhen virale ose live ose ndonjë live, por nuk e kam ndjekur. E kam ndjekur në fillim 2-3 primet e para, tani jo më sepse më streson kur e shoh. Pse? Njerëz që zihen, ku diun, njerëz aq agresiv. Atë si është rolin e femrës në shoqëri? Nuk jona pak një ditësi të mirë. Se duke ju referuar kësaj, aty kemi mesazhe paktën për sa i përket femrave me femrën. Jo shumë mesazhe. Po pikërisht prandaj nuk dua ta shoh mënyrën se si mënyrën se si aty njerëzit komportohen, se sillen me njëri tjetrin aty, ndoshta është një qëllim i caktuar për të fituar Big Brother. Është më tepër skenar apo që pasqyron realitetin deri diku tonin? Të dyja bashk. Të dyja bashk. Të dyja bashk. Është skenari sigurisht, por është dhe realiteti, sepse njerëzit nëse do jetosh, domethënë, nuk do jesh vetvetja 2-3 ditë, po pastaj do dalësh. Pastaj do dalësh tek vetja. Dalësh tek vetja. Më pëlqeu kjo. Po, më pëlqen kjo si ide, sepse sa do të aktor të bëhesh, do të thënë, do dalësh në gjenezën tënde. Tani më do që pyetjen duhet po sigurisht ta pyesja nëse do të bënin në një ofertë për jo, tek Big Brother. Jo. Jo. E mora përgjigjen. Jo, nuk shkoj sepse nuk besoj se nuk besoj se do rezistoja gjatë. Por ai sa një veten time nuk do rezistoja. Kjo ishte Benjada. Kjo ishte Benjada, një bulti, një dashuri. Benjada rezistoi dhe ka dalë në final. Rezistoi nga mirësia. Nga finali. Të bukuri, gjithati sherri aty. Po ka ndryshuar, nuk pranohet Benjada. Mirë, nuk e merr. Mirë, dakor. Ky Big Brother fitues nuk bësh kurrë kur je i mirë. Jo, nuk pi muaj. Këtë ishte tipike asaj karakteri. Në fshatin e Budallënjve, i mençesh është budallaj më i madh, që do futesh aty. Do ishte si Çibani i vetëm. Janë formate që e kanë treguar se kush fiton. Un jam dakord me ty deri diku, edhe ka edhe një gjë që e shtoj gjithmonë, kjo ma ka bërë një 2-3 herë pyetje, kanë thashë domethënë nxirr shumë nga kjo histori, po un kam pak për të thënë aty. Ti sepse, në Big Brother për shkakun do ishe një lojtar shumë i fortë. Un Big Brother do futesha dot kurr. Tani mos e thuaj këtë, se kanë thënë të tjerë dhe janë aty. Jo, po dëgjoj. Gazetarisht një gazetar. Pra, edhe ju Ulteza e ka thënë Dinari. Nuk i diet. Ka çështi karakteriale kjo histori. Un Big Brother do futesha në qoftë se do ishte një tip Big Brother, si kundër ka qenë për ose të paktën siç ka qenë standardi i mëparshëm. Që do të thotë që ti dhe aty përballë 15 apo 20 personazhe nga mosha të ndryshme dhe nga klasa të ndryshme të shoqërisë shqiptare. Vetëm atëherë unë do ta konsideroj atë një reality show. Por jo Big Brother VIP, për Big Brotherin më pas. Ata janë VIP, më Bruna tani çfarë VIP është tani se gjysma aty domethënë nuk njohin njerë veten e tyre. VIP unë VIP para gjykojmë. Jo, i para gjykojmë, s'ka problem. Unë VIP quaj një sportist. Një sportist po. Ata janë blogerë, ata janë blogera, janë profesionet e së ardhmes. Mi doni të më kundërshtoni, s'ka problem, unë e mirëpres dhe këtë po. Po do të themi çfarë, si është realisht. Por ata do të futen politikën së shtetit, dona qeverisin. VIP aty, Jul Deda është VIP. Okay. Po, është VIP. Është VIP, po, më thënë. Është artist, është artist. 20 ditë karrierë. Është artist. Është VIP. Më thënë ja dy. Edhe Elena është artiste. Po nuk është VIP. Se po është artist. Se më varen tel pastaj, po që VIP ajo unë. Ela ka kontribut në teatr, ka po nuk është VIP në role, po shumë. Por Juli është më i njohur pasi se ka qenë në portokalli Juli. Nëse do ishte aty Castro Çaushi, ti s'mund thoshë jo nuk është. Po ta marr një emër, domethënë. Apo nëse aty do ishte Redi Jupi, që është po më një nga bota e sportit. Nga bota e sportit. A dhe do të thosha domethënë që po ky është VIP zotëri. Nuk ka më rëndësi sepse në të tre ato Big Brother aty kanë qenë njerëz që nuk kanë qenë fare VIP, kështu që nuk njerëz të njohur viral. Njerëz viral. Njerëz viral si shoqë Riselda, ku i dinë njerëz influencer, njerëz që ndikojnë se blogere etj etj. Se pa. Unë e di pse bëhen, po dua mendimin tënd pse bëhen. Pse bëhen të famshëm? Jo pse bëhen këto reality show. Pse duhet na shesin i themu sapunin për djath. Se na pëlqen. E kupton se çfarë ka ndodhur vitin e kaluar? Se vitin e kaluar mos gaboj ka patur pikun. Nami, fansa, mirë që s'hapën parti. Nuk e di për këtë vit, sepse njerëzit atë duan. Madje po të konkurrente në politikë, ai do merrte vota. Ose ai atë e përdorur te politika. Jo duan njerëzit, por atë po u servirim ne njerëzve televizionin. A, e bukur kjo. Po servira, po këtë po u servirin. Sepse ka është ajo që tham në fillim, ne bëmi masa, masa gazetaria. Është klikimi, është audienca. Jam parat. Po shkon në qërë së ka shëqëria shqiptare?
Ta bëj këtë pyetje generaliste, sepse duhet futemi ta pasaj tek gjërat më esenciale. Lidhet edhe me pak me çështjet sociale më të mbreta që shqiptarët përjetojnë sot. Tani, nëse do flasim për çështë sokak, unë dua, domethënë dua bisedën ta drejtojmë tek rinia, sepse kjo më intereson. Ku do duash ti? Rinia, mënyrën se si rinia sheh sot të ardhmen, mënyrën se si rinia sot do të pasurohet, mënyrën se si rinia të rinj sot shohin shkollën, arsimin, dhe kjo është për të ardhur keq. Kjo është një këmban alarmi, arsimi dhe shpopullimi i Shqipërisë janë dy plagë më të rënda që duhet fokusohet politika dhe të gjithë ne. Pra, që ti jesh në Shqipëri, të mbarosh shkollën dhe të duash të ikësh nga Shqipëria, kjo është një skandal. Sepse tregon që Shqipëria nuk ka më shpresë. Ti jetosh në vendin tënd dhe të thuash që këtu nuk bëhet, Shqipëria nuk bëhet, kjo është trishtim, kjo është dhimbje. The dy gjëra, domethënë që Adriatic Lapa dhe Edi Rama do zgjeshin me njëri tjetrin. I pari do thoshte Shqipëria bëhet, dhe i dyti do thoshte po ato 10 milion turistë që na erdhën, neve ku i çonte me ÇP? Sa mirë Shqipëria bëhet, por është një pjesë e njerëzve, një pjesë të rinjve mendojnë kështu. Dhe pikërisht Adriatic Lapa dhe Edi Rama duhet të ndryshojnë mendjen e këtyre të rinjve. Ose mendjen e tyre, pra ose duhet i japin shpresë, ju të ndryshojnë mendje. Mendja ndryshoi duke u dhënë shpresë. Duke u dhënë shpresë, atëherë mendja e njerëzve ndryshohet, e të rinjve. Ose janë 12 demagog të mëdhenj, domethënë që si po, duhet ta zdreqin. Onardi, ju të dy jeni prindër. Do doja të dija cilët janë modelet e fëmijëve tuaj, sepse Bruna është prind, ka 2 djem, edhe jo, një djalë dhe një vajzë. Një djalë dhe një vajzë, edhe Imi është Leo Messi, thotë nga mjezi ndërndarë. Deri diku imi me futbollin, në aktualisht ja pasionuar mbas futbollit, ku diun Cristiano Ronaldo. Këto she, kryesisht këto. Po vajza është më e vogël akoma, nuk ka filluar. Po shqyr te kjo pjesë më. Atë kemi tronditur modelet. Kemi tronditur modelet, po japim këtyre të rinjve këto lloj modelesh? Po, fatkeqësisht. Pra të bësh para shpejt, të jesh djali keq, i pasur. Tani të pëlqesh Cristiano Ronaldo, prandaj tha dhe Nardi, nuk është keq. Më mirë të pëlqesh Cristiano Ronaldo gjithë botën. Po tani ai është futbollist i famshëm, është dikush. Frymzon gjithë botën. Ka punuar Cristiano Ronaldo, ka punuar shumë për të qenë aty ku është. Sigurisht. Ka qenë një djal i varfër, pastaj erdhi talenti etj, ashtu dhe Leo Messi. Por problemi është që të mos jesh i talentuar dhe të katapultosh kaq shpejt të bëhesh VIP. Ose të mos jesh askush dhe çuditërisht ti je shumë i pasur. Dhe mami pasaj. Dhe shumë i suksesshëm. Influenca, babi, mami, që ja bëjmë easy thing çdo gjë, dhe pastaj ne rrisim ca fëmijë, të cilët më para, gjëja e parë, nuk kanë pikën e intuitës, nuk kanë pikën e logjikës, sepse ata shkojnë dhe një shkollë që çdo gjë e gjen të Bruna, ne domun nuk e sejmë shumë të vjetër, domun se s'dua ta kashuja, por pa çka doktrinën si neve kemi pasur në kohën tonë, sigurisht arsimi mua më duket shumë herë më mirë atëherë se sa tani. Kur unë shikoj arsimimin e fëmijëve të mi, që u mundojm shumë bashkë me bashkëshortit të bëjmë tani kanë shumë, tani kanë internetin, nëse duan informacion kanë internet, ne nuk e kishim atëre, kanë tabletin aty ku ulen, nuk ngrihen fare, kanë tabletin, kërkojnë e kanë çdo gjë të thjeshta fare. Por ne atëherë Nardi, ne atëherë lexonim. Unë shoh sot djalin tim që nuk mban një libër të lexojë, dhe them, po nuk të kam parë të lexosh historinë, nuk të kam parë të lexosh gjeografinë. Domethënë ti lexosh ose nuk e di biologjinë. Unë atëherë lexoja 2-3 orë kisha libra të afër dhe lexonim, ne atë lexonim, lexoja historinë, ta lexojnë. Se ishte mësimi i historisë dhe nesër mund të pyetesha. Domethënë ku bie Roma, thot ai, thot, më çoa aty te Roma se e shikoi vet, thot ai kuçka. Prandaj kur tha Eriselda këtë pjesa e modelet, kemi përmendur modelet. Ose ku po shkon shoqëria tek rinia aty, domethënë përqendrimi duhet të jetë te rinia sot. Çfarë po bëjnë, cilat janë modelet, çfarë dëshirojnë, çfarë pëlqejnë. Po mirë, si mund t'i shkëpusni ju këta fëmijët nga kjo botë kaq reale, që është virtuale po është kaq reale, dhe nga këta model që dalin njerëz të pashkolluar por të suksesshëm. Ne nuk e shkëpusim dot si mund ta jetojmë aty, por përpiqemi t'i drejtojmë, t'i kanalizojmë. Si mundet të ndryshojë kjo situatë? Është e vështirë, edhe Nardi e kupton që sot ti je prind, është një mision i vështirë.
sepse ti mund ta edukosh, mund t'i japësh modelet e mira, por pastaj ai shkon në shkollë, aty flet me ata shokët e vet, pëlqejnë modelet e shokëve të tij, pra krijojnë atë modelin e tyre si shoqëri. Të masës. Është e vështirë, por me përpjekje. U them që baza është shkolla. Familja. Shkolla si fillim, sepse fëmijët kalojnë pjesën më të madhe të kohës, e kalojnë në ndikim shumë të madh. Shumë të madh shkolla, shoqëria dhe shkolla. Në një moshë që fëmijët aty nuk të dëgjojnë, dëgjojnë shumë shokun. Sepse atë që i thua ti, domethënë i duket sikur është diçka domethënë ndaluse. Ndaluse dhe edhe mund t'i duket edhe demode. Dhe ato me pak. Ti nuk merr vesh. Ti ajo me pak. Ti nuk merr vesh, kruqë.